Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi udhëtoi të martën drejt Kievit, duke u bërë kështu politikan i parë i rajonit, por edhe shqiptar që shkon në Ukrainë që u nisi pushtimi nga Rusia. Ai ka udhëtuar drejt Ukrainës me ftesë të kryetarit të Kuvendit të Ukrainës, Ruslan Stefanchuk. Sot me ftesë të homologut tim Stefanchuk jam në vizitë në Kiev. I vizitova Irpinin dhe Hostmelin. Lufta mban arom tjetër në vend ngjarje. Ndryshe nga ajo në fotografi, qetësia është ndryshe në zonat luftarake, ka shkruar Xhaferi në profilin e tij në rrjetet sociale. Jo zyrtarisht është raportuar se Xhaferi ka mbërritur në mëngjes në Kiev përmes një udhëtimi me tren nga Polonia. Njëkohësisht në vizitë në Ukrainë po qëndrojnë edhe kryetarët e parlamentit të Rumanisë dhe Konfederatës Zviceriane. Në një pasqyrim që mediat ukrainese kanë bërë për këtë vizitë, Xhaferi citohet të ketë thënë: "Për ne është e rëndësishme të shohim nga afër se çfarë ndodh këtu. Ne në Ballkanin Perëndimor i kemi të freskëta kujtimet nga imazhet e këtilla që i shihni me sy gjatë dy dekadave më parë. E kemi të freskët rreçaku në Kosovë. E freskët është Srebrenica në Bosnjë-Hercegovinë. Dhe gjithsesi mendoj se ne ju kuptojmë dhe e di më së miri çfarë do të thonë këto imazhe që i shohim këtu." Kjo vizitë e kryetarit Xhaferi është e para e këtij lloje një përfaqësuesi të lartë nga rajoni dhe vizitë e parë të gjithë niveleve të pushtetit në Republikën e Maqedonisë së Veriut.